Unë e japa fjalën, thash "Just se kënon", thash "ta dha fjalën që fund ta mbishni", se nuk e prisja që se ka knu kur një kongë. A kupton, edhe thash, unë thash, hera parë thash që për në të knu, thash, "Okej", thash, "në qofë se kënon kongën që ke thjesht Pa, të duket sikur ke bën gjë inteligjente? Jo, fare, po nuk, as nuk ke për me bën gjë inteligjente, ke thjesht një veprim kështu kazual. Edhe kaq, por nuk e as për me të mungu ty respekt, as për të bërë gjë. Thjesht i thash, në qofë se kënon këngë se kam gju, as e prisja me knu, se s'ka knu në herë. Po, edhe di që e ke bërë, thjesht i ke bërë qefi. Jo, e majta fjalën. Po e thjesht i ke bërë qefi, po leje fjalën se s'do me atit një që ke majti fjalën e Nuk më intereson mi ja bërë qefin mu mirë. Po e qefin i ke bërë, më. Po qefin nuk më intereson mi ja bërë mirë. Po qefin i ke bërë, pra, sikur ka bërë mirë i shkencë, pas ka knu të çike çike, ti shkon e hudhësh pishin. Unë vetë ja thash. Po pra, pas ke bërë shkencë, pra, pas ke bërë gjë pa pa fare. Unë vetë ja thash. Po kjo s'ka gjë lidhje me ty kjo gjë, a kupton? Ure si ti mund, si mos e mund, kjo bë gjest pa lidhje. Okej. Kjo qëndron një. Se jam unë, se do merren me mua ato bëj rumore. Ti vazhdo bëj çfarë dush. Jo, nuk ka lidhje fare me ty kjo gjë. Po do them një se do merren me mua bëj rum. Ti si ti mund, si mos e mund, ai gjesti që ke bërë aty është totalisht pa lidhje. Okej, në rregull. Totalisht pa sens. Në rregull.